Ndryshimet klimatike, ashtu si shtetet të shumta, kam filluar të prekin edhe Kosovën. Meteorologët thonë se ky dimër është një nga 5 dimrat më të nxehtë që nga vitin 1950. Sipas tyre, ngroja globale ka ndikuar në ndryshimin e temperaturave në vend. Meteorologu Mendim Rugova ka thënë se gjatë 2 viteve të fundit, në muajt e dimrit, temperaturat kanë qenë të larta. E temperaturat të njëjta, sipas si pritet ta përcjellin vendin edhe gjatë ditëve në vijim. Po është me trendin e ngrujes globale një farë mënyre, se temperaturat po janë dukshëm më të nalta, do të thotë edhe gjysmë muajin e janarit janë temperaturat ndjeshëm më të nalta, do të thotë për gati 3.8 gradë Celsius mbi vlera masatore, apo ndryshe edhe dhjetori ishte si 5 i rrëdhitur prej viteve 50-ta, dhjetori 15 gradë në Prishtinë. Nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës kanë thënë se në dekadat e fundit ka pasur ngritje të përgjithshme të temperaturave mesatare në Kosovë. Nga ky institut kanë treguar edhe për faktorët që kanë ndikuar në ndryshimin e temperaturave. Si pasojë këtyre ndryshimeve, të cilat aktualisht pra janë duke ndodhur, mund të ketë edhe pritet që dimrat të jenë më të butë, por të jenë më të lakshë, për të qiellur me sasi më të madhe të reshive, që natyrisht është e pazakontë, të cilat mund të qiellin stuhi më të shpeshta, rrbeshje më të shpeshta të shiut dhe si pasojë tyre edhe vërshime gjithsesi përmbytje. Ndërkaq kryetari i Partisë Ekologjike, Arif Krasniqi, ka thënë se temperaturat e larta do të ndikojnë negativisht në cilësinë e ajrit, e thatësinë e tokës. Ka shumë pasoja edhe në shëndetësi, edhe në mjedis, në ndotje, që gjitha këto janë preokupim, sepse ma tepër, për shembull, bëhet kjo. Ndryshime klimatike vlerësohet se do të jenë kërcënim për vendin e botën, edhe gjatë viteve të ardhshme.